Një makinë të tillë pak femra marrin guximin ta drejtojnë. Se si drejtohet një makinë me rimorkjo, Fitore Hamiti filloi të mësoj një vit më parë, që pasoi edhe me dhënjën e testit me shkrim për kategorinë CE. Tani ajo ju drejtua testimit praktik për drejtimin e kësaj makinerie, e cila konsiderohet e kategorisë së rëndë. Pas gati një orë ngasje të kamionit, erdhi koha e vlerësimit. Mbikëqyrësi konstatoi se Fitore Hamiti nuk bëri asnjë gabim gjatë testit të vozitjes, edhe pse atë e mbajti në kohë me shi. Fitoria e di se është ndër të paktat femra që vozisin këtë kategori, por thotë se e bën me qejf. Është thjesht një ndjenjë tjetër, jo sikur veturën që kur e vozit. Është një ndjenjë tjetër më e posaçme. Pak vështirë në fillim, po, për drejtësa i komaj të orë, më ndej, s'kom pas problem. Ajo tha se i kam betur të marrë leje vozitje vetëm edhe për një kategori. Që një vetë gjysë e vozitje kamionin, ta shikom është kamion mirimorkje, do me thonë është 19 metra ma i gjatë, është një ngarkes pak matë madhe, ta shveshë dhe për autobus mungan, krejt tira t'i kam. Instruktori i saj thot se në autoshkollën që ai ligjëron, kjo është femra e parë që ka aplikuar për leje të kategorisë CE, ani pse në vende tjera ka femra që ngasin makineri të tilla. Mundet më aftësua dhe femra, zdo me thonë ajo që veç meshkojt mund me vëzit mjetë e transportu, përse që në shtetet tjera kjo është gjo normalja, po, tramvaja, trolejbusa, janë mjetë që vëzitin vajzat shumë atë gjata se sa të tena që. E Burim Krasniqi, shefi njësisë së patent shoferëve në Prishtinë, tregon se nga marsi i këtij viti, kur edhe ka marrë detyrën e udhëhecit në këtë institucion, Fitoria është femra e dytë që ka marrë leje për vozitje të makinerive të kësaj kategorie.